Kur curri me fener. Ditë e madhe, ditë e Zotit, po ditë e diell, ditë e pushimit, pak ftoft, po ka pas Zoti veç. Pra vjen mordhim minus uji na myti. Ecë përpara, ne pra lloç e mara, lloç sa dush, ora sa dush. I ka marrë uji, na ka sakat uji. Uji, mos toka uji. Toka Zotit, ku do e merr, ku do e shën. Ne jemi kalimtarë të rastit. E sa njënë ka përcjellë, kecim telemuhabetit edhe. Çora. 39 është arra për ditë. Kush i ka 20 euro, i merr 5 kg arra edhe e nxën bakllavën. Kush bë bakllavën, e që ka bu kai. 4 kg arrës, mandarina, zafir, 1 euro. Kush e me arkën ka me 0,9. Kështu ja, 5 kg 10 euro, 5 kg 10 euro ose 2 kg gjys 5 euro. Alo 2 euro, janari, kjo nuk është normale. Kjo nuk është herë. 2 euro kështu me pazine ose pa. Molla hajdare, molla pike pike, molla hoke hoke. Shkojmë me sanak. Ade? Halo 2 euro. Halo 2 euro. Në ka 2 gjys 3 euro. 2 euro veç bën një pitën. A janë a janë gratë e zoja që e bëjnë pitën? Curri ka mundu vetëm për 2 euro ato gratë që e bëjnë pitën. Ose nonat, ose vjerat, ose gratë e kujshive kush i ka. 2 euro është spanaki, alo të curri. Lakna. Lakna po po mishin. Të Florimos, Jaranos, Rrethanos. Kjo është mesfushor, po ta bën dasmë 4 orë, veç duhet me vë parë në dorë, për sa 4 orë, ta lën beftekin në dorë. Te Florimin në dol, ka restonin, kur ka për 400 vet, ka edhe 500 i bën me gjithë taras. Po sa 4 orë, duhet prangat në dorë. Mos harroni te Florimi, kur ka dasma, banqete, kanaqeqe, vetëm te Florimi në dol. Firma Kurora. Kurora, me pronar Florimin, jaranin tem. Djali i po pak i bojtën, po alo i fort, alo si ka dalë zinxhiri i biciklës. Bananas, shpetimos, bonitos, bonitos, jaranos. Që hajvari. Hajvari, po, po, buk nxejt, buk nxejt, buk pa gaqe, ose sa mundet nxejt, e djath, pak si gjuk, hajvar, e, në vajtë sot më thënë, bëgjomet Tinky Winky, ose bëgjomet me Mickey Mouse, ose me vije vije, ose me oke oke. Sot ditë e dielle, ditë e bëgjomeve, dita gjumit. Filma Shqipënisë bardhëzi, fasulë mish, spec djeks, Këto shime lakna, 5 kila vetëm për 5 euro. Bosh për nërë. 3 kila lakna, 2 kila long të ujt. Me 5 euro e merr. Kofën, kapakin edhe vegën. Rëdboll shqiptarëve, vetëm 1 euro, 2 kila në rëdboll i shqiptarëve. Long një rasuit. Kinosh, bën strong. Drezga. Drezga për shtatzone ose për qikasin shpit babas. Speca me lakna, speca me kajmak, hajvar, speca me kos, speca me djeks. Krejt që gjitha lloje, po pare s'po ka. I na boris krejt. Na ka sos viteri. Qyra. Mandarinës Zafiros. Portokalli një euro, speci edhe sot një euro. Edhe hecim përpara. Sallata. Kumpiri 5 euro, mrezhën fal. Kepa 5 euro, mrezha fal. Mrezhën të zeni komerc. Me pronar Ali Curri. Kush më Ali Curri? Ali Curri Kingu. Do thonë 10 kila 5 euro. Mrezhën të zeni komerc, mos harroni, zeni firmën, zeni komerc, mirë, lirë, në marketin zeni, nxejt, kafe, pa pare, shoqatë monetare. Spanak s'ka. Vetëm Curri ka spanak për Kosovë, diasporë. Ande ka mamusha, ka një ujë në përfshata, nëse s'ka është krejt spanaki, mund të gjeni në firmën Curri, me pronar Ali Curri, ndërmë, spanakin e keni 2 euro vetëm të Curri. Edhe që ka një ujë, edhe të borë vërshime, po Curri nuk lun, madhe lun, Curri s'lun. Do më në kalon edhe 2 euro, edhe se ka mërë ujë spanakin, po Curri ka. Evropos, Currës, Gërbeshës, Jararës, Grekos, o Papaganës, o Turkios, qys diaspora, I love you, një të dilët bukur, po shoni se edhe një herë gjithë, e një shkun, e një jo, diaspora e një boris krejt, krejt po në Kosovë kënë lonë. Qys diaspora, I love you nga Curri, e Amerika, qys, bye bye.